Ja, sepse nuk më ndërhynte as kryetari i partisë për kompetencat që ishin të sekretarit të përgjithshëm. Këtë kam thënë unë. Nëse ka ndërhyr apo jo tek Zoti Basha, pra nëse Zoti Basha ka qenë një figurant në kryet partisë demokratike, kjo e bën edhe më si të rëndë. Si ka qenë sipas jush? Edhe më të rëndë. Edhe më të rëndë dështimin. Mua nuk më rezulton kjo ndërhyrje, pra ka qenë Zoti Basha kryetar i partisë dhe nëse është dështuar në modernizimin e partisë demokratike, përgjësia është e drejtuesit nga 2013 e kthej ja e partis gjë, demokratike. Pra, cili ka qenë roli juaj si sekretar i përgjithshëm? Kush është Zoti Basha? Patjetër që unë dhe Zoti Basha gjatë kohës bashkëpunimit kemi patur një bashkëpunim të shkëlqyer me njëri tjetrin, por nuk më ka ndaluar kjo asnjëherë t'i them mendimet e mia. Mereshim për bazë mendimet. Ai ka bërë gati kandidatët në kaq Zoti Bardhja. Mereshim për bazë mendimet. Dakor, në mënyrë të drejtë për drejtë, si nuk ka marrë në portfol për kolegun Basha, është në drejtën e tij të bëjë çfarë të doj. Kam vetëm një thirrje, kam vetëm një thirrje ti kthehet rolit të opozitarit. Vetëm kaq kam për Zoti Basha. Jo, në këtë që juve ju bën për të qeshur, por ai ka zgjedhur kandidatët. Do t'i prezantojnë në mars. Edhe programin gjithashtu. Akoma nuk e dini se çfarë do bëni me drejtuesit e qarqit. Ka teza për reformën zgjedhore që nuk e di cilat janë tezat tuaja. Ju urojm sukses. Po tezat tuaja cilat janë për reformën zgjedhore me që jemi te kjo pikë? Keni ndonjë tezë? Do flasim për reformën zgjedhore. Të ndalemi aty. Suksesi i Bashës po ju. Se lufta ndaj Ramës është një gjë protesta që do ta rrëzojë zoti Rama datën 21 shkurt. As këtë se thash, mos më vër në gojë, lutem fjalë. Po them gjë që thoni ju. Po çfarë po thua, gjë që mendon ti? Unë përpiqem të lexoj opozitën. Po është leximi i gabuar, sa ko ke një përfaqësues. Si opoziti jeni pjesë na se. Sa ko ke një përfaqësues të opozitës në studio, do duhet të merresh me qendrimet e mia apo më pyesësh mua për qendrimet e mia. Lufta ndaj zotit Rama. Nëse bën një referencë tuaj Filani ka thënë